Ishtë bosi armës dhe ishtë pronari një televizioni në Tiran Rezar Taci, është vënë në nakuz dhe në kërkim nga spak, pasi ka dyshime se pastron të parat e mafjas italiane. A i bashpunon me dy njerëzit e ti më të besuar kunatin Artur Bala, këj fundi djali ishtë gjyshtare së dorhequr dhurata Bala, si dhe ishtë truprojnë e ti Bledar Lilo, i cili më herët është akuzuar për rahje në një gazetari të njohur në Krye Qytet, jetimet për grupin kriminal që pastron të miliona në Italië, Shqipëri e Zvicër, u kryen nga antimafia e Palermos në Itali, por kur në sken doli Rezar biznesmeni naftës, autoritetet e huaja, njoftuan prokurorin e posashme shqiptare. Nga jetimet rezultoj se në skemën e pastrimit parave përfshihet edhe një bank e nivelit të dytë me kapital grek, për mes së cilës realizoheshin transakcionet bankare, ku si pas jetuesve biznesmeni përfitonte një përqindjet të konsideruashme. Shuma prej më shumë se 18 milion eurosh e transferuar në vendin tonë për mes kompanive të biznesmeni taci, në emër të të besuarve të ti është sekuestruar me vendim të gjukatas, Ishbosi bosi i cili ju ka shpëtuar disa her akuzave dhe ka dali pastrën nga përbaljet me drejtësi në Shqipëri, rezulton nga jetimi se bashkëpunonte në Itali me 90 vjeqarin Francesco Zumo. Në dosje thuet se si për marsi Zumo ishte njëri u kysh në skemen e ndërlikuart pastrimit parave, a indimohen nga ekonomisti Fabio Petruzela, dhe shteta si Zvicër janë më origin italiane me iniciale DC për të pastruar para në Zvicër e Shqipëri. Si pas medjave italiane, si përmarsin nga Palermo njëhe si partneri dyshuar i kry bashkja mafios, Vito Ciancimino dhe një prej bashkëpuntorve më të ngushtë të Totorinos, Zumo ka ndimuar Ciancimino në pastrimin e shumave të më të parave, a i ka fshehu një pjesë të pasurisë se si ish krye bashkijakut dhe ka ndimuar fëmijët e këti të fundit për blerin e pasurive të paluechme në Kanada Theksojnë mediat për teja dretikut, mediat italiane shkruen se si për Marsi është hetuar dikur nga gjyçtari Giovanni Falcone, i vrar nga mafja, nërsa është akuzuar se ka qenë në dispozicion edhe të organizatës mafioze, koza nostra. Petro Zella ndërkohë që ndimoj në zhduken e mbi 18 milion eurove të zumos, është vëlaj një gjyçtari në Palermo.